Trafiku i kanabisit nga Shqipëria drejt Italisë nuk ka të ndalur. Mbrëm Guardia di Financia kanë djegur për disa orë një gomone me kanabis, e cila ishte njësur nga Shqipëria drejt Italisë por pikasja nga policia ka detyruar trafikantët shqiptarë që të kthejnë sërish në ujra tona dhe i kanë shpëtuar në djekjes. Më e së mërkurës, gomonja rrës 7 metra e gjatë u gjete diegur në zonën e shëngjinit. Si pas burimeve nga grupi etimor, e timor, gomonja kishtë në të një sasit të ma dhe kanabisi. A i shte pa me dy motor dhe nga rkesa ishte mbuluar me qarqaf. Edhe pse me ndjekin në det nga guardja di financia dhe policia shqiptare, mjeti lundruës nuk arrit të kape të martëm, por më e së mërkurës. Mjeti lundruës është gjetur i djegu në brek të detit në godot të kurbinit, ndërsa në kuvert nuk ka pasur as një person, ndërsa burimet konfirmojnë se në kërkim janë dy skafist. Ende nuk dihet sa sia e drogës që mund të ketë qenë në mjet të lundrues, i cili u pikas në afërsi të grupit derdhjes së Vjosës. Për Gomonën kanë dhënë sinjalizim të parë të avionët e Frontex, teksa e kanë pikasur në afërsi të Sarandës. Pikasja e mjetit në afërsi të Sarandës ngrej dyshime se mund të jetë futur nga Greqia me destinacion Shqipërinë ose Malinezi, teksa në të dy të ketë pasur lëndë narkotike.